Vazhdojmë djemi me pamje të drejt për drejta i cili pranga sheshi i kryeqytetit, i cili tashmë është i stërmbushur me qytetar të shumt nga të gjitha komunat e Kosovës që kanë dalë në mbështetje të këtij marshi protestues. Tani do të realizojmë një lidhje direkte me gazetarën e Gzona Shala për të parë pjesëmarrjen. Atëherë vazhdojmë të jemi me pamje të drejtë për drejta nga... Duket fjodra që tash zyrtarisht ka nisur kë marshi, marshi për drejtësi që do të nisen si që para pa nga sheshi sa repazite për të ardhë dhe të sheshi së këndërbejot. Që të ardhë tash si duket janë duke lëvizor. Dhe në këtë marsh përveç që themi përfaqësuesve të Partisë Demokratike të Kosovës, kryetarë saj Memli Krasniqi, janë edhe familjarët e të akuzuarve në akë, po shihet atë pra djali Hashim Thaqi, Endrit Thaqi, si dhe bashkëshortja e tij Lumnie Thaqi, gjithashtu edhe familjarët e tjerë të akuzuarve kishin konfirmuar pjesëmarrjen në këtë marsh, po shihet gjithashtu edhe zonja Farije Hoti, gruaja e fuqishme e Krushës, e cila ndërtoi një kështjellë të madhe biznesore pas luftës, në të cilën gjeten strehë për kraje dhe shumë krah të tjera, bashortet e të cilëve ishin vrarë dhe masakruar nga forcat serbe gjatë viteve 1998-1999. Gjithashtu është edhe Violeta, bashkëshortja e Kadri Veselit. Vespak, nga në Vespak, tuj. Shumë në Vespak, apo më fiku shumë Vespak mëropa. Kjerë dhe pak mëropa. Vespak mëropa. Shumë në kabak mëropa. Absolutisht pamje të jashtëzakonshme të nderuar shikuesit teksa po ecën drejt skenës familjarët të akuzuarve lideri PDK-s Memli Krasniqi, pasuesi Hashim Thaqi dhe Kadri Veselit në krye të PDK-s dhe pra edhe familjar të tjerë të vrarëve, të masakruarve, familje të dëshmorëve, të martirëve dhe pjesëmarrës të shumë të gjitha kategorive që një zëri edhe njëherë fuqishëm vullosin për krajin e tyre, për luftën e drejtë të ushtrisë lirëmtare të Kosovës dhe udhëhecit të saj, krerët e UÇK-s që aktualisht ndodhen në Hagë dhe ndaj të cilëve nesër do të nisë gjykimi për krime e lufte në Hagë. Fjollë pamje pra absolutisht rrëshqendëse. Patjetër që po, sigurisht, sidomos për ata cilët edhe kanë përjetuar periudhën e luftës, duket që janë edhe më emocionuese momente të tilla. Gjeneratat si puna ime që kanë përjetuar pikërisht pra ndjenjen e luftës janë rrëshqendëse këto pamje sepse ata që kanë përjetuar luftën e dinë në lëkurën e tyre rëndësinë e lirisë, rëndësinë e pavarësisë, sepse në atë kohë dukej totalisht një ëndër e paralizueshme, totalisht një themi e pamundshme arritja e një synimi të tillë, realizimi të tillë të kësaj ëndre dhe kur sheh këto turma të tilla në një liri të tillë, të sësët e gëzojnë të gjithë si qytetarë të këtij vendi, normalisht e te kalojnë pak a shumë vetën, na mbërthejnë edhe emocionet dhe si shiket pra dhe këtu një tjetër familjari i personat të zhdukur, Bajram Qerkini, kryetar i një prej shoqatave familjarëve të zhdukur, që ende pra është djali i tij që nuk është gjetur, vazhdon të jetë i zhdukur dhe ka qenë kërkesë vazhdueshme tyre për drejtësi
në zbarën në shumë se 1600 persona dhe të tjerë që vazhdojnë të jenë të zhdukur, dhe pavarësisht që një kërkesë e tillë ende nuk ka gjetur zbatim dhe diskutim në analet themi të larta ndërkombëtare, një pike veçante marrëveshjes së orit arritur në 18 mars ndërmjet kryeministrit të vendit Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić është si pike veçante që është të pagjeturve të zhdukurve ku kërkohet që me urgjencë të trajtohet një çështje tillë, siç ishte kërkuar edhe me urgjencë trajtimi çështjes për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kjo është Trim Syla, një nga aktivistët e Partisë Demokratike të Kosovës, të cilën kemi parë shpesh kohëve të fundit me disa pankarta. Që fillimisht pra ishte i pari që ju drejtua masës. Fjoll kanë arritur tash temi tek sheshi Nën Tereza, nga ku nisën nga sheshi Zarpazit dhe përfundimin do ta kenë tek turma tjetër që po i presin në sheshin Skënderbeu. Pikërisht aty do të jetë ndalesa e këtyre pjesëmarrësve të këtij marshi. Shohim numër të madh të qytetarëve ku ka po ashtu dhe pankarda në duar. Disa prej pankardave kanë fotografitë e shkrerëve të UÇK-së, të tjera kanë mbishkrime të ndryshme, si që është Liria ka amër, pastaj historia e Kosovës nuk mund të rishkruhet, dhe mbishkrimet të tjera të cilat sigurisht kanë për qëllim mbështetjen e luftës së UÇK-së dhe të ishkrerve të cilat mbahen në Hagë. Dhe fjollë përveç pra krerve të PDK-së dhe familjeve të akuzuarve, po shohim pra dhe disa zyrtarë të AK-së, deputetën Time Kadria, i kryetar në Avecit, Smail Latifi, gjitha partitë politike pra rritë të kësojnë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës është prejur mbështetje për këtë marsh. Kishte qenë krejuja kësë Ramush Aradina, i cili pak ditë më parë për mes një njëftimi në Facebook, kishte bërë të ditur se do të marrë pjesë në këtë marsh dhe do të mbështesë marshin dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me luftën e UÇK-s dhe me luftëtarët UÇK-s po ashtu. Normalisht do të më interesonte shumë po të shija edhe figurat e tjera politike, mbase edhe televizijës vetëvendosje partisë në pushtet, që megjithatë pra i kishte dhënë mbështetje organizimit të këtij marshi. Nëse do të bishte dikush nga deputetet e saj, ministra, zëvendësministra, kryeministri, kryetari i kuvendit, ose të tjerë, që do të mund të ishin pjesë e këtij marshi. Edhe pse kryetari i kuvendit pak ditë më parë kishte dhënë signale pozitive, do të më interesohet të shija do një vepër të tyre. A i ka dhënë mbështetje? Nuk dihet mbase do të jetë pranishëm, po ne ante nuk i shohim, po. Prandaj do të ai ishte dhënë mbështetje vetëm aspektin deklarativ apo edhe me prezencë fizike në këtë marsh? Po, sigurisht mbetet shihet patjetër. Sepse kemi të pamundur të dim gjithë pjesëmarrjen e gjithë personave edhe figurave publike, sepse patjetër numri i qytetarëve është shumë i madh. Ashtu edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës nuk dihet nëse ka pjesëmarrës ose jo. Po e dëgjojmë mbrojtjet e qytetarëve që janë pjesë e marshit. Pra duke thirrur UÇK dhe pak më parë thirrnin edhe emrat Hashim Thaçit, Kadri Veselit dhe të tjerëve që u mbanë në Hagë. Pasi vetëm pak çaste na ndajnë nga mbritja e këtij marshi tek destinacioni, që është pra kjo skenë vendosur në mes të qeverisë së Kosovës dhe kuvendit të Kosovës, ku do të ketë fjalime. Pa tjetër, pritë që të ketë edhe fjalime nga pjesëmarrës, nga organizatorët të këtij marshi.
me të vërtetë është mbreslan se na jemi pjesëmarrja kaq të madhe qytetarëve. Absolutisht. Dhe duke që po bën testet e fundit në këtë fultore, ku kësaj turme do t'i adresohen organizatorët e këtij marshi, pasi ndonjë prej përfaqësuesve të familjarëve të akuzuarve ose përfaqësuesve politik me theksë veçantë PDK-s që themi mbështetja kryesore sepse edhe shumica të akuzuarve vinë nga ky subjekt politik. Këto e gazetore të lutëm të zbret një kusht të në lironi vinën. Të dhe kameramanit. Ju kësha lutë rejsh të qeni në këllëm të shtu një pak më përmas se në duhet pak apsirë. UÇK! UÇK! UÇK!